Imazhet e para pas sulmeve të Parisit të të shumë kërkuarit Salah Abdeslam janë publikuar nga kanali francez BFM. Fotot që janë marrë nga kamerat e survejimit tregojnë se Salah Abdeslam, shumë qetë dhe me duar në xhepa, mëngjesin e 14 nëntorit, as 24 orë pas sulmeve të Parisit, ecën në rrugë. Ai besohet të ketë telefonuar me dy miqtë e tij, Mohamed Amri dhe Salah Hamza Atu nga kryeqyteti francez mëngjesin e 14 nëntorit, në mënyrë që ta dërgojnë në Belgjik. Rrugës për në Belgjik, tre dyshuarit kanë ndaluar për 15 minuta në një pikë karburanti në afërsitë të kufirit të shtetit belg. Deri në atë moment ata kishin arritur të shmangeshin tre pikave të kontrollit të policisë. Mohamed Amri dhe Salah Hamza Atu ndahen nga Salah Abdeslam në Belgjik për t'u arrestuar vetëm një ditë më pas në një aksion të policisë në Molenbeek. Ndërkohë vetë Abdeslam vazhdon të jetë në kërkim.